Mirë, jemi e rikëtuar sërish në ora e fundit, në fokus këtë mbrëmje do kemi aktualitetin politik, por jo vetëm, me mua në studio është bashkuar avokati një urë, zoti i beqiri. Avokat, mirë mbrëma, falem që je në ora e fundit. Mirë mbrëma, falem për stesën. Avokat ishë Kryeministri Berisha, vion që të mbaj fjalime nga dritarja e shtëpisët ti, ndërkoj që gjukata tashme ka dhenë masën e aresit për të. A mendoni ju se nga ana ligjore, Berisha është duke shkelur këtë masë dhe pse? Eshtë esh duke shkelur, edhe po e shkeleran ma dje, edhe shikojmë një loj vonese të spak për të uh, për të reflektuar në pikpamja juridike, qka uh, do të thotë që në situatat të tila, nëse do të ndoste kjo me një qytetar tjetër të Republikës Shqipëris, pra dikush tjetër, do të ishtë në të njëjtën pozit dhe do të bëndë të njëjtë atë shkelje që po bënë Berisha, më thënë ajë maksimalja, më thënë vetëm njëherë mund të lejohi që të bëndë atë dalje si që bëri me mikrofone me të tjera edhe komunikimin me njerës jashtë amjendeve të shtëpis tja, kurse herën e dy do të akshin arrestuar, do të akshin futur në burg, do më thënë do të merte uh, një mas më të rëndë, si që shë ajo përfundimtarja tashme, dhe më thënë si ma sigurimi i arresti me burg. Pse? Sepse vetë spak në kërkesin që kë i ka bërë gjukatas dhe vendimi gjukatas, është që ai nuk duhet komunikoj me asë këndë, dhe më thënë me asë një person tjetër përveç pjesarëve të familjes vetë. Dhe dikush thot, por qa komunikimi po bërna i? A i, do më thënë, po u flet njerëz vetë vetë, a i është uh, lideri opozitus edhe mban kontakte, do më thënë, politike me uh, njerëzit e vetë të partisti e tjera me radhë. Po kërë është komunikim, mm -hmm. se komunikimi me gojë bëhet. Pastaja, uh, ato janë mesajë, a i në shdo uh, fjalim që mban, aty a i jep një mesajë, a i ben një sulëm, a i hethë dhe primë kundrë spakut, duke anatemuar madje dhe duke bërë një krim nga më të shëmtuarit, kje në, në vendet tjera, do më thënë, do ishte mbyllur goja me njëherë, sepse nuk mund të sulmohet ashtu, si që veprona i një, një organ i një pushteti të pambaru, si që është si pushteti gjyqësor, dhe kje pambarsin, do më thënë, e tia, e ka sankcionuar dhe kushtetuta e Republikës Shqipëris, pra a i në zhdoj pikpamje e ka, ka tepruar dhe e ka kaluar gjitha vijat e kujtje. Por ama, kje, ama avokat Berisha si një ish kreminisër, një ish presidenti këti vendi, besoj se ligjet i nje më mirë se kush do tjetër. Po pse viona i të shkel, qëfar kërkon të ari Berisha me këtë qëndrinë? Jo, problemi është të mosarojmë një gjë që juve pat nga dita që aji e shpalur non grata, aji ndërmori, do më thënë, veprime të tila që uh, askush tjetër, ma dje unë do të thoshja, edhe këta nuk e exageroja spak, ma dje edhe, edhe, edhe buqa, që është buqë, pra qeni, kur them buqë, e kam parasysh që ka pjellën e vetë, lindë pjellën e vetë, po kur në kur zbuqa nuk i mbytë pjellën e vetë, kurse kjo e mbyti pjellën e vetë, këj vajtin 8 janar, vetëm që të merte partin demokratike, vetëm që të thuesh një jam lideri opozitës, vetëm që të kishe një support politik për situatën që po i vinde dhe që i ishte i bindur që do përfundonde në burg dhe për ta këthyrë këte në, në gjoja në një akuz politike që po e betë liderit opozitës dhe tjera, mori vare, mori kjusqira, mori uh, ato bomblat e gazit e nuk la gje pa marë deri sa beri luft civile brenda partiz vetë, u vra me, me, me ata që, do më thënë, e kanë mbështetur atë, edhe dikur e këshin prurë dhe në pushtet, pra i vrau faktikisht, që po u a thash buqa nuk e bën një i ruan kulisht e vetë, thjesht dhe vetëm që të marri një support ketë, do më thënë një support politik me qëllim që të ketë një mikrofonë në dorë, edhe të uflasi këture njerëzve, që të ketë një mikrofonë në dorë, edhe të ndjeli mediat që të venë atje, dhe natë për natë anë mediat venë, edhe paskyrojnë qarë, pse e bën i gjithë tjilë, e bën se do që ta kaloj gjoja në uh, akuzën juridike që e shtelsisht juridike, dhe luftën e drejt që po bëhet nda i tia që ka bërë krimet rënda, ka bërë korupcion të lartë dhe krimet janë të provuara, uh, tashme, jo vetëm kjo, e kompleksit partizani që është një qështë thua e thuaj se e mbyllur dhe që nuk ka të bej absolutisht me atë e që pse i dha uh, i ktheu tokën pronarit si shdo ta kanalizoj që atët duhet a këthen dhe aji edhe bilet e a këthej gjithë shqiptarve të a këthen dhe kur i qëtë në pushtet dhe edhe për këtë duhet përgjigjit pëse së a këtheju, po problemi është për aferën korruptive që bëre ndryshove dy vendime kjeverije, thjesht vetëm që në 113 metrë katror uh, tokë, ti të, të prodhonjë aty 5, 54 milion euro, do më thënë, fitim prej pre saj edhe të bënjë pastrimin e parave, do, në, atë, në te, a i për këte akuzohet, duke akuzohet, do më thënë, për këtë gje, kështu që kë krimet e ti pra janë te për të dukshme dhe a i mundohet që ti futi, do më thënë, në kanale politike dhe betë kësharak, faktikisht, në kuptimin e vërtet fjallës, është bërë që sharak. Duket si po kërkon që të martërizoj vete? Po pikrish, do që të bet, e, do që të bet, a i tani e gjenjen mendja. Duket si kur në fakt po kërkon vetë që masa e siguristë të bet edhe me rëndë për të? Po do, po mirë, por në fakt edhe mënyrën se si e ka zgjedhur, të më thenë, këtë mas duket që eshte, eshte, eshte dyzuar. i dyzuar. edhe trimi math, të më thenë, në thonjë za, por edhe fr Se? Në që aspekt, frikacaku mi madhë? Po frikacaku mi madhë, se ti faktikisht, dhe në dritare. Edhe u thua të rekena atje poshtë, që bëni, do më thënë, neve do, do, do bëjmë rezistencë, edhe uh, uh, do, do t'i kalojmë dhe gjitha lojt e cakeve, edhe rezistenca jonë, do më thënë, do t'jetë deri në mos bindje civile, u thot njerëzve atje. Mm -hmm. Po cili do që jeshtë atë, nuk flasë për ata 20 vetës, ata 20 veta, ata janë të betuar, gjithë do lojtë, thot aji, me te janë. Pse, se aty ka edhe naiv në ata që nuk, do më thënë, janë në kuptim të vërtet fjallës në ata që s'kuptojnë gjerat, ose eshte kategoria e atyre që janë inkriminuar aqë shumë sa, bje fjalla, dalin sa drejtor policie të ani, e të shikosh të jemë bështë, ishtë drejtor policie, jemë bështë testin ata, edhe avokat ti, pa i ka dy avokat, Dresa ka dy avokat, ata do të ambrojnë atë, nuk do të ambrojnë të drejtorët e policive që hidhen edhe këta ishtë drejtorët, po pëse hidhen këta? Po këta hidhen se janë të bindur që në emër dhe për logaritë ti kanë bërë krime, deri dhe vrasje, kanë vrarë drejtorët e policive, kanë vrarë fushkruj, janë vrarë dy atë jenë fushkruj dhe a ishtë drejtorë i policisë e di që do i viradha tani, ati dhe i betë bishë të rbuar ndaj cili do që thot një fakt, ose bë një kallëzim kundës e Berishës, apo familjes ti, apo ilirë metës e të tjera. Pra, kjo kategori themun, ata do i vena mbrapa, po problemi eshtë që të thuash këtyre, mos u bindni civilisht, dhe nga nga tjetër ti të, të rishë atë njën kafaz, e të mos ambaj menderja të dalesh aty, hapet e nëndil, shkon rrug, folu njerëzve atje, zdelej, atëre, frikasak i madhë. A, atër ku është shtrimëria, do më thënë, e, e këti, do të vetë flijosh, vetë flijim, do më thënë, do të thotë që ti të regovë trim në këtë dritim, po jo frika cak, bje zile derës atje të shpis, edhe ku shesh, ku shesh, ku shesh, pjo të duzet erë, ku shesh, do er, më thënë, nuk është kjo... Ju uh... avokatë jeni një njëri ligjit, një njëri drejtësis, <coughs> Selamiana, Lamiana, i ishë uh, prokurorit të ndjerë, Gjevat Hana, në fakt ka bërë uh, këtë thirje, organeve të drejtësis, me anë Të, të regjiz doja që ta shikonim së bashku se qëfar ka shkruar pikërish se Lami Hana ish vëlaj ish prokurorit të ndjerë Gjevat Hana në postimin e ti. Ndër të tjera, Selamiana thot që në 12 vjetorin e ndarjes padrejsisht drejsisht nga jetat vëllajt tonë, Prokurorit Gjevat Hana, bishat vrastare kriminele Gjak Pires të pushtetit që kanë luer duart me Gjak i morën jetën patrejsisht dhe pabesisht në kryet të detyres vetëm për të mbuluar krimet dhe vjedhjet që kanë kryer në këtë vend dhe mbi binjeres të pafajshëm. Shpresoj të drejtësia e re që të nëzirë në dritë të vërtetë, thot pikërisht avokat. Zoti Selami Hana, vëlla i ish prokurorit të ndjerë Gjevat Hana. Por, pse familjarët e ish prokurorit i bëjnëthirje uh, sot drejtësisë së repërte e tuar apo zbardur këtë njarje të le të themi, qëfar kam betur pa u zbardur nga kjo njarje dhe mbi të gjitha, qëfar dosje të fort ka patur në dor ish prokurori Gjevat Hana? Djo, Gjevat Hana ka qenë, në më thënë, njëndër prokurorët Uh, ende pa u bërë reforma në drejtësi, që a i e kishkaluar reforma në drejtësi. Që do të thotë që ishte njëri me pozitivitetet më dha, profesionale, për dhe me integritet lartë profesional. Uh, I aftë, tepër i aftë, dhe a i do ishte, do më thënë, njëndër, dhe mund të ishte drejtu si spakut, sot, mund të ishte dhe drejtu si spakut. Jo se shik e i gjumani, por do më thënë, nivelli tia ishte, ishte, te dumanin në mos edhe, edhe mi mirë, profesionalisht edhe se dumanin. Kështu që kë, këtia ju besua për të hetuar një qeshtje shumë e ndjeshme, qeshtja e vrasja në mënyrë ma kapër të remzi hoqës. Dhe kush dilte në këtë dose? Dhe, po, nështë i vrasja e remzi hoqës është një, një krim shtetëror, edhe mosbardhja e saj, mosbardhja e saj, është një, do më thënë, është një plagë e rëndë që e rëndon shtetin shqiptar dhe uh, sa, më sh, sa më gjatë vete, do më thënë, mos në i atyre që e vranë Remzi Hoxhën, do më thënë, aqë më keqë i betë edhe vetë sistemi drejtsisë edhe vetë sistemi gjysorë, ma dje, ma dje, kjo është një, do më thënë, është alarm për vetë uh, organin e akuzës. Shka do të thotë? Kjo organ akuzë, prokurorit, do më thënë, tona, Mm. Prokurirë e prigjithshme, prokurirë e tiranës, spaku, nëse nuk arrinë të zbulojnë, pse iku Gjevatana dhe ishte vdekje naturale, apo ishte, ishte vdekje këja shkaktuan këta kriminelë që bënë krimin e vrasjes së remzi hoqës. Po se toj këti gjesë spak, edhe po sa rritin të zbulojnë këtë të vërtet, atyre spak, Në më thënë, nuk eshte endje, nuk e beson populli, se thotë ju sëmbroni vetën tuaj, Lëjtis jo me tjetëri. Në hajtis, në mjana e cilësot të vrasje në kryet të detyres. Por në kryet të detyres, për qëfar arsye, djoni, gjëvat hana vajti dhe vajti të këthelbi, pra i vajti, i vajti e qoj thikën në zemër të krimit. Kush ishte kë krim? Kë krim, kë krim ishte i tilë. Remzi Hoxha, për arsye të kje, do më thënë, dijen të një komptare, do më zdo, duke qenë i vërpimtar i mathi që është jeshtë komptare, mm. por duke qenë që kje, ishte dhe biznesmeni fuqishme dhe kishte biznese, pra i kishte të dyja, se mund të jeshtë atë detali math, po s'ke nuk lë vizdo të do makina karburant. A i kishte të dyja këto gjera, dhe a i njeri ishte një informator jashtë zakonishti mirë, i investigon të gjera të mënyrë perfekte, dhe a i ra në gjurëm të një takimi që ishte me pasojat rënda për kombin shqiptar, e takimit Gligorov, Miloševiç, Saliberisha, në orë. Dhe jo vetë me gjurëmoj, por aja arriti deri atje, sa të merte dhe qëfar u bisedua në të, pra kishte futur mjetët e që të registronde, dhe ka registruar gjithë bisedën që eshte bërë. Të mos arrojmë, pas asaj bisede, Shqipëria është futu një kolaps të jash zakonëshëm. Po, bënd. biseda e egziston. tani, nësot? ajo kaset e Dhe ajo kaset, ku? Ajo kaset, karen, ajo kaset, karen në dorën e ish presidentit Republikës. I ish presidentit Republikës. Atë kaset, ja ka dhenë kshiltarit vetë sigurisë komtare, i cili... Në dorë të ilirmetës, po thoni? Apo sali berishës? Nuk po e them presidentin e Republikës, se kush ish në atë ko, shtetasit shqiptare dhe qytetarët e këti vendi e din e, se përkon me ke ko do më dhenesh kur dorzua kaseta dhe ka renë më vonë në dorë, jo se atjere kur në di presidenti presidentisht Saliberisha, mm. po më mbrapa ti pra, shumë më mbrapa ti ka renë në dorë, po prap ishte ish president i partijës demokratike. Pra, partija demokratike në zori president vendit dhe ajo kaset ka rënë dorën e ati presidenti. Dhe kjo ish president faktikisht e ka bërë si pas, më më thënë, ti e ka bërë dhe tyru se i ka thënë kshillit, i ka thënë uh, kshiltarit vetë, sigurisë komptare, ti aqon të prokurorit për gjithë Tani, kshiltari për sigurinë komptare duhet dali e të thotë, ja ka quar as ja ka quar prokurorit për gjithë shumë, këtë kaset. Ajo kaset, ajo kaset faktikisht, ajo kaset për mbajtje e saj, për mbajtje e saj e ka ditur të plot, prokurori Hana dhe aji jetimet i beri në këtë linjë. I beri në këtë linjë dhe arriti edhe të zbulonte, kë, dhe të zbulonte dhe në dosjen e ti, do më thënë, kishte prova të kjenësishme, kje natën, natën, kje e pati natë fundit jetesë, të jetës vetë, Remzi Hoxha, në vahin, atë në atë, në torturat që jam bërë ati, në zbulimin që, ku është ajo kasetë, ku është originali kësa i kasete, ku që ke dhenë, e tjera më ratë, se do një të siguroheshin, që sa kopjo ishin, e ku shi kishë në dorë, ato, dhe aji, me sa duket, ka rezistuar, dhe nuk ka treguar, ose të regimi ti mund këtë mos këtë kënë bindës për këta gjelatët kë e menin pyetja të natë, por për fatin e keqë dhe për turpin e Shqipëris të shtetit Shqiptar, në atën e fundit ti, në torturat e ti, ka qeni pranishëm dhe vetë ishë presidenti se Liberisha. Ka qenë atje, në vajin, dhe e të nesërmen, e shberë sopa të sopa dhe ka e shdukun pastaj përfundimisht. Gjevatana këto i kishë në dosin e vetë, dhe dosin edhe pak, do më thënë, i kishën që ta qonte në gjyqë. Pikërisht, në atë ko, do më thënë, ati, aji, do jam i bindur, nuk është problemi për të bërë skena, do më thënë, Hollywoodi e tjera, por aji është i helmuar dhe familje është i bindur që ata e helmuan dhe që aji është helmuar e të regonë dhe fakti që ata që aji vurin bangun e të akuzuarve, ish kreministri i vendit i mbante në postet qëndrore më të lartë, ati mbante ende. Nga kush mund të helmuar Gjevatana? Po Gjevatana përvesh personit i është interesuar, po sali të vretë Vetëm, vetëm Sali Berisha, edhe vrasjen e prokurorit Gjevata Anar, ne të të kërkojnë pikrisht e Sali Berisha. Pse? Sepse a i edhe më mrapa dha faktet të tjera, përveç takimit me Miloševiqin atje, qa u tha, qa su tha, në atë takim, qëfar ndodhin në 96-ën, në ato në 96-ën, se pse ndodhin në 96-a, pse ndodhin në 97-a, e tjera më radhë. Të tëra direktivat u morën atje, në nëhorë, në takimin Grigorovë, Milošević Berisha, dhe të tëra këto i kishtë ndosje Gjevatana, kushtë jetër do ishte interesuar, dhe në rrasë e nuk i e interesuar, kur këtë prokuror po të tonë të një qeshtje, ka që të ndjeshme, sensitive, pikrish në këtë moment ti, kush ishte impleksu në këtë qeshtje, do të hiqë, do i shkarkonje me njënët dhe tyra, të ose do i pezullonje, do të thoshje, të përfundoj qeshtja penale, po do dole i pafajshëm, të qoj prapën dhe tyrë. Po i mbajti, Do më thënë, rezistoj për të thëmë prokurorit ki bjeri bjeri se i bje mirë, edhe kure pa që ai nuk të rhiqesh, e eliminuan edhe fizikisht atë. Dhe pas taja, kanë shkuar, atë natë ai vuante, atë jenë itali dhe kishe natë në fundit jetës prokurori, atë natë e shtyër zyre atia. E shtyër, u thujë zyre atia dhe u muar dosja. Kushe të the u zyrën? Po, kushe të the u zyrën? Kushe të the u zyrën? U nuk e the va zyrën. Nuk isha unë pushtet atere. Po i përveç Sali nuk ishë njëri tjetër dhe njerëzit e ti venë e thujen i zyrat, si që kanë thujur dhe tjera gjera. Avukat, të falenderoj që ishe me mua këtë mbron. Falenderit për i kush.